Nuk krezohet dekreti një presidenti se kolegji zgjedhor vendos të çregjistroj një parti politike nga zgjedhjet që ai quan imagjinare. Sqarimet i dha kryetari i shtetit për të gjithë ata që pretenduan se triumfuan me një vendim të tillë. Presidenti i Republikës, nisur nga dezinformacionet e shpërndara qëllimisht në media, e gjen në vend të sqaroj se në këtë proces, kolegji zgjedhor nuk mund të shqyrtonte as pak vlefshmërinë e dekretit të presidentit të Republikës, pasi një tagër të tillë nuk ja njeh kushtetutën. Institucioni i presidentit të Republikës nuk është thirrur nga kjo gjykatë zgjedhore si palë në proces. E përjedhoi, vendimi i marrë nuk mund të prodhoi asnjë efekt juridik, qoftë për dekretin ashtu edhe për anullimin e datës së zgjedhjeve. I pritshëm deri diku për kryetarin e shtetit. Është një truk procedural. Është e qartë që ky vendim i kolegjit zgjedhor, i orkestruar dhe i paralajmëruar prekohësh, është marrë në kushtet e presionit dhe shantazhit politik të mazhorancës. Duke ripërsëritur se një dekret presidencial shqyrtohet vetëm nga gjykata kushtetuese, informon qytetarët dhe ndërkombëtarët se ligjërisht zgjedhjet kanë rënë. Kjo datë ka rënë, nuk ekziston më ligjërisht. Në Republikën e Shqipërisë ka vetëm një institucion që vendos datën e zgjedhjeve. Ky është presidenti i Republikës. Ndaj edhe një herë tjetër apeloj për reflektim. Kush vazhdon me kokëforësi në rrugën e palishmërisë, do të marrë të gjitha përgjegjësitë dhe askush nuk do ta justifikojë dot. Në veçantë një mesazh ja dërgon posaçërisht përfaqësuesve të selive diplomatike në vend dhe jashtë. Mos prisni nga asnjë ambasador t'ju thotë këtë që po ju them unë. Se edhe sikur të bëheshin zgjedhje që nuk ekzistojnë më ligjërisht të 30 qershorit, pa opozitën, edhe sikur gjithë populli opozitar që do të merrte pjesë të dilte duart trokiste, ata që do të shkonin të votonin pa kandidat alternativ, e ardhmja europiane e Shqipërisë dhe cilja negociatave do të kishte një të ardhme të paditur për një kohë shumë të gjatë. Në konferencën për shtyp nuk i dha një përgjigje të drejtë për drejtë pyetjes se a do ta shpërndajë apo jo parlamentin. Presidenti i Republikës do të bëjë çdo veprim me shumë qetësi, me shumë përgjegjshmëri, edhe do t'i shërbejë gjithmonë mbrojtjes së Republikës dhe të interesave të saj. Shpresojmë ta bëjnë të gjithë institucionet edhe të gjithë qytetarët së bashku. Presidenti Ilir Meta ka hedhur pas krave idenë e dorëheqjes. Ai vazhdon të jetë shpresë plot se palët do të gjejnë rrugën e dialogut, duke i kujtuar se ky ishte edhe qëllimi i anullimit të datës së zgjedhjeve.